mund themi se janë regjistruar më shumë se 2500 biznese, apo dy herë më shumë se njëta periudhë e vitit 2014. Njëkohësisht, me kënaqësi themi se është rritur me 19% dhe prezenca e kompanive të huaja të cilët veprojnë sot në Republikën e Shqipërisë. Më lejoni të shtoj edhe diçka tjetër. Në sportelet e qendrës kombëtare të regjistrimit, vjen të ketë një fluks shumë të lartë të subjekteve që duan të regjistrohen. Numri mesatar ditor i veprimeve i kalon të 1100 veprime dhe kërkesa për regjistrim. Në këto ditë, të gjithë keni parë që ka një numër të lartë në të gjitha sportelet të bizneseve që presin për të regjistruar. Është një fakt i pamohueshëm, madje shumë prej qytetarëve na janë shprehur dhe kanë kërkuar që të shtojmë sportelet e regjistrimit. Qendra Kombëtare e Regjistrimit që nga momenti që është krijuar dhe në vijim funksionon mbi një numër sportele shumë qartë të vlerësuar, e cila është llogaritur mbi bazën e një fluksi real regjistrimesh ditore. Por ne jemi përpara një situate e cila nuk është ndeshur përpara. Dhe në këto kushte do të kërkonim mirëkuptimin e biznesit, që jo vetëm të respektojnë procedurat administrative ligjore sot dhe në vijim, por ndërkohë të këshillohen me të gjithë punonjësit e qendrës kombëtare të regjistrimit në të gjitha sporteleve tona mbi mënyrën e regjistrimit, pasi përveç regjistrimit pranë këtyre sporteleve ekziston dhe një mënyrë shumë e thjeshtë regjistrimi që është ai nëpërmjet aplikimit online.